Praktikisht në sinën e dimrit, po sigurisht her pas here kemi edhe informacione të cilat kanë bënë me viruset, të cilat janë prezent. Flasim gjatë këtyre ditëve për një infekcion viral RSV-ja që mund të transmetohet nëpërmjet kontakt të ngushtë me dikë që e ka atë. Po sigurisht një virus i zakonshëm që mund të prek njerëz të gjitha moshave, por infeksioni është më i zakonshëm tek fëmijët dhe foshnjët, janë edhe simptoma të cilat janë bërë publike. Po ashtu flas këtu për vendin tonë edhe në botë flitet në Kinë, për shumë një alarm prej epidemisë pneumonisë tek fëmijët, ndërsa nga ana tjetër autoritetet britanike në alarm flasin për një mikrob i cili është në mishin e derit. Në çfarë situate po jetojmë dhe çfarë rreziku real ka, ne do zhvillojmë një intervistë me zotin Lidon Shapo. Përshëndetje. Përshëndetje juve. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit që gjeni kohë na bashkoheni her pas here. Në fakt edhe këtu ka nisur disa lajme për RSV-n, edhe pse me pikatore ne u deshëm që të gjeni mjek jashtë kufive, se nuk është se kemi ne informacion, kemi të festat. Por është më rëndësi ta kuptojmë, ta zgjojmë pak bisedën përveç asaj se çfarë flasim këtu edhe to sinjale që na vijnë nga Kina apo nga Britania. Çfarë po ndodh? Le t'i marim një nga një, po faktikisht edhe t'i marim një nga një, janë të gjitha së bashku. Fenomeni që po përballemi prej kohës, do të thënë që në momentin që i hoqim të gjitha masat ndaj COVID-19, dhe këtu ne datom shkak të shkurt mars 2022, pra kam bi një vit, ajo që vëm re është që e kam thënë në një intervistë shumë të shkuar, po? Që SARS-CoV-2, varianti në variantet e tij, kam funksionuar si një grup mafios, themi, i cili ka bllokuar gjithë viruset e tjera normale që vinin në qarkullin. Për të bllokuar, jo në bllokim total. Por, ka qenë ky dominant. Dhe çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur ky fenomen si gjithë grupet e viruseve të influencës përfshi atë respirator special, sa po përmend fëmijët, përfshi influenca të tipeve nga më të ndryshme. E të tjera, kanë gjetur tashmë, kanë gjetur hollë, pasi ka një rënje totale të në variantëve fundit të Omikronit, themi. Kur them rënje totale, merreni këtë me çik frik. Sepse faktikisht po të bëjnë studime si më përpara, do vjetëri që nga ata që kanë shenjë të ngjashme me gripin dhe që shumë vështirë të mbahet është apo s'është COVID, po të bëjnë testin e shpejt, nuk është çudi që 30-50% e tyre dalin COVID. Do thoni ju atje, ne s'kemi takëmet këtu për ta thërë, a është kaq e rëndësishme? Nuk është kaq e rëndësishme të kesh takëmet, konsekvencë që bëhet Britania Madhe, po e rëndësishme të pas të hapur dhe surveillanca të bëjë detyrën e vet. Pse e them këtë? E them këtë sepse situata në Kinë është e tillë. Para jo më larg se një javë, domethënë është zhvilluar këtë javë të fundit, ku OBSH-ja, organizata shoqërore, vuri alarmin, vuri dhe syzet për të parë ç'po ngjet atje me fitë efektin. Sepse nuk do të bëhet haruar fakti që për ilet me përcaktimin pneumoni e pa diagnostikuar e këmiden. Kjo krijon alarm në vetvete. Po? Se sepse të mosënit e diagnostikuar, pra po? Kështë shkaka, bën që të panik. Po? Është të kërishë nuk duon. A mundësi ka që të këtë vizje nga Kina e këndëve tjera, mm-hmm. është për të parë. A e rëndër situatë, kjo është për të parë gjithës, por OPSH-ja i kërkot institucionave kërkotë të veri e finët, është nga qytetat kërkot, të raportoj cila është situatë. Dhe ata ka të raportuar para disa ditësh, duke e thënë që situata është e tillë, nuk ka fond për alarm, vjen si postoj e urtjes të masave ndaj COVID-19, që ata i hoqë dhe ashtë i nga tjetori i 2020. Dhe tashmë vëmë në rekë të lojë pneumonie të këmi dhe pejgjën, që cila mund të jetë nga disa shkaktarë. Një për shkaktarëve, mund të jetë shkaktarët, një nga variantë shkaktarët, gripo me fëtyrë të re, mund të jetë
një infekcion mykolit që e quajnë ata, praktikisht është një bakter. Po. Ky lloj bakteri normalisht deri para Covidit vinte vërtall në mënyrë ciklike, 1 deri në 3 vjet. Dhe këtë para të fëmijët e vegjël. Simptomat janë po ato që vërehen tani. Problemi është që duke qenë një cikë ndrydhur në frustin covidiane, variant omikronian, pasi u hoqin masat, ky qenë mundësi të përdas pak të fort. Dhe me sa duket, ka gjetur fëmijët e vegjël, targetin e vetë, pasi duhet të themi që, se kështu është epistemën, që ka një rënje të imunitetit ndaj do virusesh që ishin në qarkullin dhe që ne i njihnim, trupi jonë i njihnim. Pra, kjo rënje e imunitetit ka sjell të shpërthëri. Tani, situata është në survejim, pa dyshim, dhe duhet të di për saktë që është vërtet, ky bakteri që shkakton, problemet respiratore, ka një lidhje me influencën, mund të jetë një variant i ri i Covidit, të qëta këto, janë në pjatan, si me thëmë. Pra, tina është në kontakt të ngurtë me OBSH-n, për çfarë të ku jemi dhe çfarë po ndodh. Për t'i gjetur formulën dhe për t'i gjetur se... Shkaktarin, kush është shkaktari? U gjetë kush është shkaktari, situata është me mirë. Unë e kam djekur nga pak situatën, do më thëmë, dhe për mes lajmeve, dhe vërej që ka një shtim të masë të maskave, pra të masëve mbrojtëse. Si në turist, si në personel, pa dyshim që ato zona atje, i përdorin maska. I përdorin dhe Britaninë e Madhe edhe para Covidit. Kjo është një gjë pozitiv. Sepse është një situatë ku ka grumbullime, ku ka tështima, ku ka prekje, kohë, në të pash, mirë është të pahat një maskë kirurgjikale në të tila vënde. Dhe ku nuk ndihesh mirë, me simptoma, qoftë gripë, qoftë diçka tjetër, qoftë virozë e thjeshtë. Eksakt, disa ditë në shtëpi, virozë e thjeshtë, virozë e thjeshtë. Po dhe me virozë e thjeshtë, kur jemi me shenja, mirë është një maskë të tjerë. Dhe një çik distancë nga to janë gjëra që na mësoi kjo pandemi. Është gabim i rëndë të mos vijen të lojë. Sepse shumë shpejt harohen gjërat. Mendohet që ik farmiku, ai dhe në ikje bën dëmë. Edhe në herë ura, si më thon, po të shkojmë ke lufta. Tani, kjo është situata. Tani, këtu në Shqipëri mjekët flasin për mbi ngarkesë, koll, rrjedhje të hundëve, të shtitje, po përmend disa nga simptomat, fishkëllima në frymarrje vështirë, shkurtër ose e shpejtë, lëkurë, kaltëroshe, quajnë këta një tjetër simptom. Tani ideja është ne këto tek fëmijët, disa nga këto i kemi prezencë, i kemi dhe me viroza në këtë sezon. Tani duhet të ndajmë. I kemi dhe ka dhe mbi vendosje. Po, tani ne duhet. Problemi këtu është që prindrit duhet të shqetësohen. Po. Po faqja të prea fjalën. Jo, ajo. Vetëm kur ka, po. Kur kemi domethënë rrufa, një çik temperaturë, sa janë me temperaturë, sa nuk janë, çik vimbje muskulore, një çik kollë etj, këto shikohen. Shqetësimi fillon kur ka vështirësi në frymarrje dhe dhimbje gjoksi. Këto janë shenja që janë mbi normalen dhe duhet të shqetësojnë prindin, i cili duhet të marrë kontakt me mjekun e familjes. Këtu fillon loja. Pra ka një ndarje me simptomatologjisë normale që shikojmë, moshës të fëmijës ose të rriturit dhe asaj çka mund të vijë më pas, sepse po e lam gjendjen që të eti deri në pika ku temperatura nuk bie. Kolla vazhdon, vështirësia primarie vazhdon, e të tjerë të tjerë dhe rëndohen. Po, e lo. Nuk jetë dhëmë. Pra, këto janë gjëra që i kemi mësuar dhe përpara, po që Covidi i vuri shumë në parë. Po kjo është situatë. Jashtë panikut, po brenda surveillancës, qoftë në shtëpi, qoftë me mjekët e familjes, ndonjë trajnim është bërë për shembull, në këtë periudhë ka nevojë për trajnime, ka nevojë për, si thonë njerëzve, shkoni bëni vaksinën bivalente për Covidin. Shkoni bëni vaksinën për gripin, sepse të gjitha të përdall, kemi grupe vulnerabël. Pra ne mendojmë që jemi të shëndetshëm vetë, gjithkush bën ndonjë testim këtu në një çik koll atje, le të vazhdojmë me frymë revolucionare. Nuk vazhdohet. Ka nevojë për të ngritur inteligjencën, awarenessin që kemi ne të njerëzve, të cilët kanë plot halle. Unë jam i sigurt. Por ku i nuk ke mirë me shëndet, halë dhe tjera... Halë i me i madhë shëndeti është, zëtë i shepo, s'ka halë më të madhë se shëndeti. Tani, ju i fusni këtë pneumonin misterioze në Kinë, këtë virusin, si e kishtë?
Kjo RSV, kisht edhe këtë mikrobin e mishit derit gati në një familie? Kjo është pra në Britani? Kjo është pak më vete. Po. Dhe do të trajtoj këta. Po. Kjo faktikisht është një nga virozat që faktikisht ka ardhur më dalë dhe më përpara. Pra është influenza A me nën variantin H1N2. Në 2, po. Kjo është një virus. Që i tidi është endemik të kderrat, e pra e shikojmë aty. Problemi është që në Britani e Madhe, por mes një sekuencimi fare normal që bëhet, që është bërë në një sër qipish, a mjekës familje, në veri, në North Yorkshire, u kapë një person e tiri kishtë probleme respiratore, kishtë edhe ta shënja tjera, u shërua e kalën shumë mirë, por nga testimet që u bënë, u sekuencua këtë virus për herë të parë tek njeriu në Britani. Ka pasur edhe 50 raste këto 20 ditët e fundit në botë. Dhe është e rrallë që të shikosh një kërkim nga deri tek njeriu. Por jo e pamundur. Pra kemi për shembull H1N1-shin, pa i famshëm grip i derave që kurinamin në 2009, ai krijoi pandemi. Krijoi një pandemi të tillë që ishte në numër më e madh se gripi spanjoll. Pra, mendojë që tjetër 20% e botës u prekën, 700 milion raste, rreth 280 sa mi vdekje. Kështu që edhe kjo është e ngjashme, por autoritetet u mendojnë që nuk është aq e rëndë. Pra, duhet mbajtur të hapur dhe po vëzhgojnë si e mori ky person këta. E ky s'kishte të bënte direkt në derat vetë, sepse duhet të kesh kontakt shumë të ngushtë. Po, në fund. Derat të shkoshme po, që të ketë një kërcim, ka derën të kërcim. Si logik, po. Exakt, por u pa që nuk ishte një rast i rëndë. Nuk ishte rast i rëndë dhe surveillanca, ani por u piqet të shikoj gjithë panoramën në këtë veri ku ka për rast i parë, për parë ka rast e tjera, dhe si mund të parandalohet shpërndarja. Se ideja është kjo që rast e shpërndahet, edhe ky, merë për masa, si gjithë firmat e tjera merë për masa dhe godet 65 plus personat me sëmundje bashkëqyruese, grupet vulnerabil. Kjo është. Domethënë, këtoja bëhet par ku jemi. Dhe nuk jemi kush e di se ku, sepse post pandemia po na ndjen në pas që ka këto probleme imunitetit të rëndë. Njerëzit për shembull kanë punuar për kohë gjatë në shtëpi. Dhe këto muajt e fundit kanë dalë në punë. Është komplet një mikro makro botë tjetër. Nga shtëpia në punë, rrugës, me metro, me mjetë e udhëtimi, në zyrë, me njerëz e tjerë e tjerë, nuk i njohim më, do më ka nevoj për atë periud që është periud e rinjohjes. Si cikli i foshnjeve, si cikli i foshnjeve që dalin në jetë, kështu besoj e krahason edhe sjell pra pas mbylljes dhe pas stilit jetesës që ne bëm si pasoje këtyre viruseve të cilat morën jetë njerëzish në fakt. Atëherë, po t'ju pyes edhe njëherë të kajtë se shfarë duhet bëjë Shqipëria. Për shëmbull, Zoja Bino tha këtu që fëmijët duhet shuar urgjent të këmjeku, sepse ka patur edhe raset rënda, po flasë këtu pra për sinqialin. Ndërsa, konsiderohet si një virus i zakonshëm, me infekcionet mushkrive, rrugët frymarrjes, tek foshnjët, por edhe tek fëmijët. Mendoni se ne i kemi jo vetëm çështjet e investimeve laboratorëve, se kjo është tjetër histori, por një angazhim të marrjes siç duhet në konsideratë të këtyre rasteve, ose çfarë hapash duhet ndërmarr, e cekët pak më herë atë, po më intereson pa eri sjell zoti Shapo. Se jo se nuk isha e vëmendshme, po dua ta ta theksoj. Jo. Pa diskutim, të bën mirë që e rifekson këtë, sepse ajo që mund të bëhet aty është ngritja dhe ndërgjegjësimi i popullatës, i grupeve risk, për mes kontakteve si mediatike, ashtu dhe për mes mjekëve familje. Një sër virusës që njëhen, por që po interpretohen disi ndryshe dhe po veprojnë ndryshe paksa, në grupë moshat saktuara, dhe në bajtu në mbikyre. Për shumë, bërë në loj eventesh të mëdha, përfshi dhe një event diasporë gjitha përmbaroj, por harohet të bëhen eventet të vogla, të mesme, qoftë dhe të mëdha, me këto grupe mjekësh, ku të rifreskohen të dhënat, të përdicohen ato, që këta të ndërgjegjësohen që, në rast se vini telefonat, një trokitje në derë, dikush thotë që
Por çfarë po i ndodh fëmijës, doktor, ose mua, si prind, dhe tjerë, tjerë, të jenë të gatshëm, të marrin masa aty in situ, si i themi, në vend, dhe t'i referojnë këta tek specialisti. Gjithë puna është, mos migrakohen spitalet. Ato ndoshta nuk janë të mbingarkuar, apo në të njëjtën kohë, unë duhet të sigurohem që njerëzit nuk trajtohen ashtu si që a thot mendja, ose duke shpenzuar më shumë, ose duke qëndruar edhe lënguar më gjatë në shtëpi. Pra, to janë gjëra që duhen bërë. Pra, ashtu si që më thuat për këtë bisedë sot, duhet të ketë komunikime, si në media, me mjekët profesionist, me pediatrit, me mjekët e familjes, të ulën gjithë bashku, të bëj një event, sepse në një situatë post-covidiane, gjërat nuk janë njësoj si në 2019-ën, 2018-ën apo 2017-ën, të themi. Ndërkohë thuhet që ky infeksion mund të kalojë në një ose në dy javë. Dhe çfarë thoshte të paktën si për sa i përket pra informacioneve ose çfarë është evidentuar gjithë tani. Pra deri tani merret duke analizuar gjithë situatën, duke prekur ajo që u that, pra lodër, dorez, der, aktivitetet, të shtimat dhe fëmijët me raste të rënda mund të zhvillojnë infeksione edhe të veshit dhe korup që është një inflamacion e një entjen e kordave vokale. Dipse po i them këto zëshapo dhe dipse po i përmend, sepse ne këto i hasim çdo ditë tek fëmijët në tipologjitë e virozave mbi vendosjet, e ka nga një nga këto elementët, ose na i hikën pak zëri, po ose na bëjnë fishkëllima në njërin krah. Po kjo e veshit këtu është masive, fëmijët janë të merr, po marrin mjekime gjatë nga 10 ditë se po është një viroz që le pasoja në vesh, pra çfarë ne po kuptojmë është se kërkojnë edhe her pasere këto oksigjenin shtesë, pra si pasoja asaj që u tha. Pra, ja, tani erdhe ke pozicionin. Po, mi po fëmijë, tani, ku ne kanë edhe nga një fëshkëllim në një krah, ku na vrapojnë lodhen ata. Tani, direkte ne duhet mendojmë se kemi këtë gjenë të mërshme. Tani, unë kam dalë nga profesioni, kam hyrë tek prindërimi, e lash gazetarin, dhe hyra tek prindërimi për ta thjeshtuar për gjitha ata që na ndjekin. Atëherë dhe unë po e ullë vetën, po e heqë nga personi dhe po e fusë, dhe unë pak ke prindi, po në ditën kohë të ke mjeku i familjes të temi, ose ke personi që përpallet me këtë ngjarje. Tani, ka shumë rëndësi në rast të keni vetën fishkëllimën, problemin e veshit, apo jam 5-6 simptoma të cilat fëmija si shtatë ju e kur vrapon, ju garantoj që është mirë. Po arritit vrapoj qovë dhe me pak fishkëllim. Që bëjmë atë diferencen e kolë, sa e lodhë kola, kolë si përfajsora, apo i ka zbritur poshtë, pas e shkëm të doktore? Sigurisht. Pra, janë disa gjëra si vështisia në primarje, lodhja, këputja, ndryshimi në gjyrës së ftyrës dhe të tjera, dhimbjet, të cilat edhe fëmija i prezanton. Fëmija do më shumë se ne të jetë aktiv, dhe ata janë aktiv dhe në moment në fundit. Por, ne duhet të kemi atë vigilencën për të parë, si po ndodhin këto simptoma, kush filloi e para, kush vazhdon më tutje, dhe kur fillojmë dhe shikojmë që ka rëndim dhe që gjërat nuk po përmirësohen mbas 4-5 ditësh, është momenti për të përballur me realitetet. Mund të jetë asgjë, mund të jetë pjesë e normales, sa fëmijë veprojnë ndryshe, sa fëmijë e ndjejnë më shumë, por kjo pasaj jeret në dorë të specialistëve për të vënë për t'i vëmbullën. Por që ka një sër viruses që vinë vërtall, kjo është e sigurt. Cilin për e tyre do donin të zgjidhnim? Asnjërin. Problemi është na duhet atuhet imunitet më i madh. Por, ky na ka rënë një çik dhe fëmijët nga periudha covidiane kanë dalë një çik si ruar qetur, me thënë. Dhe më thënë, nuk e kanë fituar gjithë imunitetin që dikur fëmijët e fitonin në mënyrë naturale. Po, tani kjo vlen. Po, kjo doktor vlen që ta mbylli me këtë vlen edhe për marrë disa masa të kësaj natyre që ato shkolla që kanë mundësi e kanë buxhet, për shkak të shkolla private mund të kthejnë alkoolin, dezinfektimin. Nuk po them për masa, po për shkak nëse shohë një fëmijë i cili nuk është mirë, ta ndryshojnë pak protokollin, mos ta bajnë aty me ibuprofen dhe paracetamol me vete, sikurse na ndodh, po shikon se ka pak temperaturë, jam punë, po. Nuk është momenti ky. Ky është momenti. Po, presin komandën nga lart. Dhe është shumë interesante. Pra, da i thash në shkollat private që kanë buxhet. E kuptoj. Me buxhet, pa buxhet, të gjithë tonë. Ka në një urdhres, ka Ministria Shëndetësisë, ka në një urdhres, sepse këtu kemi ne për shumë veprohet. Nuk veprojnë shkollat me mundësitë e tyre, qoftë private, qoftë qytetërore.
presim informacion, i cili vjen dhe thot, nga kjo datë, këtë datë për arsyet 1, 2, 3, 4, 5, do kryejm këto veprime. Kështu duhet të bëjmë dhe ne në momentin që sepse filloi të bëhet për ata. Sa ditësh apo jo? Pra temperaturat na lëvizën nga 15-20 ta vajtën 0. Këto krijojnë problematikat e tyre. Pra, kështu siç po realizojmë ne, do të jetë afër dita kur na i fusin në një protokoll të kësaj natyre, nëse bëjnë mirë bëjnë se, nëse e parandalojmë, jemi mësuar tashmë edhe ta kontrollojmë veten me panikun se mund të mburohen nga kjo çështje. Me evidencë, jo, duhet paniku jo. Por na duhet ajo sjohapja dhe surveillanca që atje është gjithmonë nuk kanë qenë vetë, punojnë si institucione në Republikë dikur, bëjnë goxha surveillancë. Mbashin sy të hapur, sepse s'kishim, nuk kishim takëmet e botës moderne për të kryer gjithçka ashtu siç duhet. Ama kemi mjaftueshëm që të shikojmë ku janë trendet, dhe ç'po ndodh, kush janë grup moshat, ku po shkon infeksioni, çfarë mund të bëhet. Spoezjasme që të mos i humbim rëndësinë që ka Thelbi, kështu që po të falenderoj që gjithë të kohë dhe ishit me ne me opinionin publik sot për të sqaruar disa çështje që për mua janë delikate sepse dukes nuk uravin nga të gjitha anët, derisa dalin në një emër edhe në një konkluzion. Faleminderit zotë Shapo. Shkënaqësi komunikimi. Ditë mbar.